Por dy vaksina, ka marrë dhe vaksinën e tretë ose dhe vaksinën përfaqësuese, Omikroni është duke u shfaqur me formë shumë të butë. Por se njerëzit e pa vaksinuar, Omikroni është i pavëshirshëm sikurse edhe variantet që kemi pasur më përpara. Andaj nuk guxojmë asnjëherë të besojmë dhe të krijojmë një opinion i cili nuk është real se Omikroni është një diçka shumë e lehtë, është një diçka shumë e gripit zakonshëm, por Omikroni te njerëzit e pa vaksinuar është shumë i rrezikshëm, është shumë vrasëtar dhe është pothuajse i njëjtë me format që kemi pasur më përpara. Këtë rëna, unë i me në klinikën e viktimeve jemi duke i vrejtur që të ditë. Nuk janë të rëna që merën nga burimet të dorës të parës të dorës dytë, por janë direkt nga klinika, direkt nga pacientët e cilët jemi duke i vrejtur që të ditë. Kë 90% që janë të pavaksinuar, do thotë janë pa asnjë dozë? Po, ne është për të ardhur keq kur shohim pacient me moshë të shtyrë, kur shohim pacient me sëmundje të shumta bashkëshëruese, me të cilat kërkojnë ndihmën tonë dhe me anamnezë atë të bëna se nuk janë vaksinuar fare. Kjo është një situatë e cila është e pa pavarshme dhe është e pa planueshme. Andaj unë i apeloj i lut të gjithë familjarët të cilët nuk kanë bërë vaksinimin të vaksinohen të për një gjerë tjilë të të mëndë është. Ndërko, një të fundit fare, si janë kapacitetet për pacientët që do mund të hospitalizohen, pasi masat në Kosovë shpesh her janë shtrënguar jo dhe në raport të drejt me situatën, por në raport me kapacitetet që janë për të trajtuar pacientët që në base do kene nevoj të shtrien në spital? Ne në të gjitha valet kene pasur kapacitete të mjaftueshme për trajtimin e pacientëve. Edhe tani më kemi kapacitete të tilla, por ne kemi dëshirë që këto kapacitete mos i përdorim. Dhe kemi dëshirë që këto kapacitete mos i vënë në shfrytëzim për një sëmundje e cila tani për tani po duket që është e parandaluar përmes vaksinimit. Dhe këtu më nuk duhet të shprojnë qeshtjen të kemi kapacitetet për spitalizim, por duhet të motivojmë dhe të rritim kapacitetet e bindje se njëzve për vaksinim. Po. Se kjo do të ishte zhidja më e mirë,